Shpresoj që është hera e fundit në jetën që hitet që vend që Krejt në punë shyqyr So për juve do me thonë e paraqita sot Ej Jam tu shku tash Te Moto Service atë Edhe kena m'ja montu një super cage Kawasaki baby Përshëndetje të nderum jena me Gjero Life Jena tu shku edhe njëherë te stacioni i autobusov Të nalëm qitë muzikë s'dja unike aja po S'më isha dhe me fol edhe me ngu muzikë Te stacioni jena tu shku për me paraqit vozitjen e vëllait Të shumë për po na len terminin Mas asoj e kena një pun pak ma ndryshe Kena me shku te Moto Service atë Ate Edhe kena me montu stunt cage-in Kawasaki është pak i palom Të shu ma peloj para se me shku ajo Veç me rëndësi është që kena me montu një stunt cage Një stunt cage Qa është stunt cage për juve që se dini Janë do hekra anash që ju ngjiten motorit Në rast që rrëzohet, mos m'ju prish maskat E përdorin shumë jashtë Edhe në Kosovë ka që e kanë Po edhe në Kosovë që e kanë Kështu që Na po janë gjisëm se durën zemër jem ka du më mësu stunt riding ka shumë Me bu wheelies Me bu stila tjere E për tu për na vynë një stunt cage Se s'po du me prish motorin edhe me met në garazh disa E Moto Service atë janë na e ka bu të mundshme qatë sen Me pak pare. O zot, Kawasaki zot kë kam kur marrë. Ma ndrejt me disponimin kë motor a erë gjithë. Sot keni ditë pak ma e munim diçka. E si hy von motor, besëm që Ma ndryshoj krejtve E më pëlqen që kjo energjia që e kam se E di që edhe juve ju pëlqen Edhe për e me du me shkip veç positive energy, kurgjë tjetër Se që ajo ju vin kejt vendit sudit, nuk i vin dikush që ankohet për një shofer, për një diçka, Allah, është mërzia jem Janë sene që ndodhin Po ankohesh për shofer, je në trafik vëlla. A me lon tash një tip me ta prish komplet ditën asa? Hina në mënyrë sneaky peeky. Si gjithmonë. Hajtë se po na morrin pare këta. Për një bilet në shtanë omis bëtë, gjithë janë ajo autobus që kënej haver. So herë të vi që shtë. If you got it, got it, got it, got it, got it. Hmm. Po zbarkojmë që sajde. Hop. Hop. Vazhdojmë me javë Shpresoj që është hera e fundit në jetën që hitet që vend që Edhe një mundim të arë. Ju bëj update masi dal Se për e kesh tash për kamerë Se pak pa lidhje me ime gjithë I dua Kallzova që pritej fort Se që tash Vllau herën e parë nuk ka shku në vozitje Tash tek që s'ka shku në vozitje Tash veç t'ja bëj paraqitjen Me, voz, me bu vozitjen apet Ja pas ka marrë dokumentat autoshkolla Tash do të me shku te autoshkolla Me orë të këta apet Masi prit ara një një orë Film Po nuk ka gjë A po do një më bo shtet ajo që shtu e keni mm. Ka do të me i bre për qikne Të në hi edhe zebra po lëk, nuk e kam atë problem Zebra i të zallah Këta për motor janë, nuk e di a e dini Amo të motorët janë qëtu, se sa i kam bu Respekte për zin, shumë kinke Ziku o bre qëtu, dikën autoshkolla bre Autoshkolla shuki më s'kof qaja bre Qysh me hyp Kawasaki në në ko Ngall. Qa murë s'pej kështë? Hajde broq. Up, up, up. Tash hajde dhe kështë ne. Ah, po kry. Zdia më i zhdrypin e këm, po... Pa sharef se me lu larë Kawasaki, s'mej. E lu që të e barkaj pak si në fure. Që atje po misha me zbrit Ku se po është në fillim, si shasi lej atje heq I ka të këqyri që po bëj që atje Këgja shpejt I morëm që ata dokumenta E mira që autoshkolla nga atë ko Nga të stacionit të autobusave dhe Ta shkoj e paraqes me herë Para me nëni me posë një si vëllo si kërëne Me u kry punë të matë mënim ta që egzistoj Up, up, up Vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë Na leron për shlirë vëlloj doj, s'këm që atë bëj Hell. If you got it, got it, got it, got it, got it, got it. Ja kam që ne ajo, ja. Ke hina mas sajde. Up, up. Që nga ku ka konë hymja tjetër arë. Bile këso here pak ma ngat, guys. Zip se e qita në lerë. Po harrej. S'pa të rënë ma herët për të sholla s'ko, që tash. E ca të nxit në edhe një herë i dua. Film haver, pagesa me kartel nuk po kryshin. Fun fact për juve që se dini, se se asën se dita. Më do të me orë deri te tebi. Edhe nxjerr do pare cash Se të na institutet shtetërore nuk punojnë me posa. Veç me pare në dorë. E, mira që po kem ku edhe pak. Një rrugë që këne është në duke që na qetë veç asaj dhe po. Qysh ka është të thonë, e mira që kem ku nuk më shele, bile. Se fort isha tilt. Për juve që nëse s'e dini është që kjo rruga që kënej që me ikë pa kolonës, opa, nëse s'më prej Kawasaki. Mirë është, pështej. Qëtu e kemi me super kthesë. Nuk pe di ka u konë sa ka e majta me dolë në duket Ka e djathta na qet Jo bërë që të ku kena qef Hotel Nartel Hotel Nartel Tash i morëm poret Nga bankomati S'na jet shumë veç me shku edhe me jau pagu averave dhe GG Okej Hajde se ki ven, hajde se s'ki ven Op, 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 op Ja shojti kejtë rëpë që Okej, bash mirë kena dal Kena ik një farë super kolona BYD-a aty pari Veta, thy haver. Videoja e sotit ju kallzon po i mirë është motorri për me kry punë shpejt. Qëky pas ka dhezë dritat e rikvercit, nice, nice, bra! Qëky isholla s'niset dhe sot himna, në rregull shumë. Hajde more zot isholla po kryet. Se lujtëm ketë, po pritoj edhe me isha ne që tash, po i sajtë direkt. E kena marrë dorën tash, edhe një 2-3 herë, kush të ka leje veç më kallzoni, vi ja u kry qëto punë. Veç ma paguni benzinën. Edhe po bëj community worker. Ka. U kry. Ika. Edhe një herë, këso here isholla s'më bjen nuk të mo. Se ja ka nisë ka pak më shumë erat. Krejt të punë shyqyr. E, so për juve do me thonë e paraqita sot është i 19 i 19 shkurt. Ja lanën ka i 28 prill. Do me thonë 2 muj ku i keni, prafërsisht, ose waiting time me thonë. Që nuk është fort keq, se unë në atë vakt dhe mi pata prit ma shumë se mu pat më zonë koha e koronës. Se pata morë lejen shumë herët. Herët me vjetë, po do me thonë se e jo kështu. Tash veç po shkujnë apet autoshkolla pi kallzojnë kur ja kanë lënë vozitën njerit. Edhe ikëm. Pa esë në me leje si besojmë një që ja vlen. Mos rrini pa leje. Se ta i kom ja presin dhe vëllaut dhe jam të ja kry punë të atina se është budallaki për shumë pak fore mos me marrë. Ju dua edhe një herë shihëm. Vazhdojmë se tani kena me shku me ja montu stunt cage-in Kawasakit. Para me nene 40 euro mi provim që nuk është shku. Dhe thonë provimi edhe 20 euro ke një orë me motor 20 Po me ne me lëshu Kawasakin. Me qëro për qëta që hinë leje, 20 euro orën, a? A ne që shi mundëhen tash të në keqat, shlirë vëlloj vllazën. Që jeni të interesu në i kësh, jo 20, po 15 pja lë orën në parking. Se në parking i keni edhe këta tjerë. Ej, jam të shku që tash të motoservice atë, ate. Edhe të ndodhja është në Këlliç. Keni me po dhe vetë venin tash. Edhe kena m'ja montu një super cage Kawasaki baby. E mira është që edhe nëse ku kalu na him diqysh ja bëjmë. Ja bëjmë si në furë, haver. Qe qysh ja bëjmë? Po, psa verë. Mendis po pres me janë zit Kawasaki cage-in, e shtot që ato ndrejsh by the way. Edhe një një javë besoj që vetë se del në rrugë. Nashta në momentin që e shini jo këtë video vetë se është në rrugë. Se për një me, mos ma nxini për të modha mo, për kam pak problem valloj mi editu senet edhe me vozit edhe me punu edhe të tënat. Po mundu me bu një farë seni pak ma pak ma stabil, 2 deri në 3 video në javë jam të apru në YouTube gjithë, në TikTok, Instagram, ditë për ditë po keni video. Pa pas edhe video editur për momentin nuk jam ka mëj ma shumë. Kështu që nashta më kuptoni edhe ju. Edhe pse dorën zemër edhe me video editor ma shumë se 3 video në YouTube mrena javës nuk besoj që realizohen. Ju ishin njerëz të pangit o vlla, 3 video i postoj mrena javës, njënën 40, tjetrën 30 minuta, tjetrën 20 minuta. Komenti i parë, a më në zhvlla që me postu pak ma shpesh. Ai faleminderit që pikësyrni. Faleminderit që po keni qef hala ma shumë. Po për e me. Se s'po muj me shoh. Hajde këne, hajde, hajde. Para me nënë më këthy në ajkarë që tash për këne. Thonë për vjetë mi qenë. Qa tha e mojnë të porën djem, edhe vajza. Pse duhet me mojnë të porën, se ki turk ma shumë, e në rast që të vynë me bo swerve, ose i livrit motorin, ose i jep gaz edhe ik për rrezikut, a vete. Se me pasën me pasën low RPM ma nuk i lëvizje fort, se deri sot e merr gazin motori bëhet vend. Çata. A maruet kjo mërë në herë? Se si vjetë kështë të thonë, si vjetë s'maruet i se hiq, po... Qërë, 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 a ver, se pas na poka e djata hiq. Që, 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 që. Qyri, haverat. Me havera, me havera, flak, flak, atmosfera. Me havera, me havera, flak, atmosfera. Qëtu është problem edhe me depërtu edhe me motor, a, po, ja bëjmë disi, disi, ja bëjmë. Ten, terererereren, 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 renenenenenen, terere. Mos u të do doj, faleminderit që pëlqen rrugën, po ju atë shumë. Se jo, ja, se më nxenë, unë jam toze. Ku, ku far kërveti, ha vet. Bishkë, po. Se di so pikso është, veç Qa kë ka kë ka. Haveri, ja. Nashta i bujmë rendet në herë, për naj si, naj challenger në farë zoti e diftë. Shpresa vdes e fundit. Nuk mëj me prit herë. S'ma bon zemra me prit, pasha Allah. Sajdi jena në sektorin e xhamisë të Llapit. Qa po më këqyrë o doj Mos të dukem vallë i pashëm E kam një bukuri të rrallë me të vërtet I ka së valloj s'pilun se ma fura me prit Boll që po pres vet Policë nuk pas ka që atje rrinë gjithë të qaj farë mishture Riuni, kështë të thonë friuni, amer, kërka, heq gjendja, set Këne janë do farë shiture të qysh se di po Do perde, do tepia, do Në farë stili turk Që ne drejt i bina, ja fusëm të majt, dolëm kafeliqi Edhe GG well played I shkujna njerit në garazh Tani ka vim veç me një rrut kena me orë, sa din s'të në keqe Ja, besu Ju mojt në laf, po më vjen keq, vëllai, keni prit, bora me mu keni prit Po, qa me bu, kam qef, qështu mi ju fol, ka pak Edhe di që dhe keni qef, ka pak, veç buni, kështë që, e, anë e këne se Allah, gaza jau kona Vazhdojmë këngë. Faleminderit shumë. Çdo ka zebra, çdo 3 metra aver, çdo një derë çelet, një derë mshelet. Kisha thonë me dol këngë. Faleminderit. Që po na respekton edhe s'po na dilnin në fytyrë. Ka herë me nej para me nuk këtë sa njerëz që më shujnë me mni që jem të fol. A thu qysh kishin reagu? What? What? Qëtu ka e djatha me dijeni, me dijeni, me dijeni Këtu ka e majta, një udhë kryq i fort të këtë vëllë Me havera, me havera, flak, flak, atmosfera Tazi azi Very good, very nice Very good, very nice Shumë po gumëj ka që kënej os buja ver Zaherë që ndërtesa e sene Ndërtesa, banesa shpia E di qysh po kthehet zonë shumë Nuk e di a vërejt në video ajo, po besoj që po Të qa je përpjetë dhe kena më një Kena më ngjit Ta të pjetë është një. kjo ndër top rrugë që më ka ra m'u ngjit mas qështu do me thonë përpos rrugës vdekjes. Kjo rrugë ka me sjell vdekje, që unë e vetë u rrëzuva. Që unë e vetë shllajfita pak. Oba! A ver, do të mjeru tak sepse të fshin. Kne e keqja është që ka pak si shumë pengesa. Pas kam që pak plëhen të në është. Këto bo, në dytën s'vjen me qitë kënej, kur? Ku me qitë me 3000 rrotullime? Kjo arone e noli ketë. Up, up. Jo, jo, thënë juve në video mi po do rrugë të reja që shtë se më karo pak më bu baja që asaj dhe Prishtina mollë drejt, anej, knej, vërc, mërc Që kjo kyçje është shumë me rëndësi Nuk bën me shku që anej poshtë, po dohet nalë Mund me jep edhe naj shej doja jem Ku ku që ke ai motor është në gjendje të keqe bo Farë gjendje të keqe ke bo Veç në ishin diska ngërc, ngërc Që tash jena fort afër, mos ishin konë qëtu pengesa këshëm rrit për një minut Opa, Që s'pi kallzën, vër Jepi për prasi e këshër gas si kallzoj kësi jem të urdhën e këne Më kujtej ka kon nga 50 Centit They wanna see me die Nejse, se di që da është Locked up, they gonna lock me down They gonna lock me down I'm locked up Kje e di që s'është 50 Centit, po s'ka lidhje Dogi vogël Veç kur teleportu në më nejfarë pengesa dhe Edhe një një minut jem të veni Qëto është pak një farë mini off-roadi Po më stjoni Nuk e kena safety I'm locked up, they gonna let me down Uiu. Tash ja tjerëm gumën pak Do t'ja hek lloqin është zonë në ndërtim hala që shpevreni Që ata janë në rrugë që shtë pak ma Nasty, nasty Qëtu e marrim kthesën në të djathtë Edhe më rejtëm të vene Këto ishin i motorat Gjithçka në rregull. Vazhdojmë me pjesën mrena të e montu tash. U vonu në pak ndërum stunt cage-in e kena në gjithë në Kawasaki I ndreqëm edhe dhe sene tjera Që ata na nxuni pak tërri Edhe e shtrenu më lof E kena shtre lofin ka pak Stunt cage-i ko ka shumë film Nuk po të pengoj ka në vozitje që e mira E po ta gojlën e herë thash Mos se unë jam këgja i got Sikur info E thojsha gojt mos po preken a najsen a më jo As në Koshnicë nuk po pengoj kanë Koshnicën e mron, po du me thonë se nalë s'ka qysh me të pengu Tash kena mja nis me switch ka pak contentin E më ka du mja morë durën ka pak stunt riding E kum përmen si laf Besoj edhe në qitë video dhe kështu stunt riding është me që rrutën për pjetë Mi bu dhe sene pak ma ndryshe Për që tha e këna mundu dhe këta hekrat miru moskat Po kam film se në autostradë që s'kom më në të qështu si kur facer Edhe voziti Po më ishëm i pushu konë do me thonë të Tjetër s'po di që më ju thonë, kam et një provu E kena bu të foto dhe video rëzum komplet motori Amo onosh nuk po prek e kërkon Qa e mira, vele për mbroj ke këgja shumë Qatë shumë sosi edhe handlebarsat nuk po prekshin kërkon As pasyret e leprit që i këm Nuk po prekshin kërka Që është shumë sen i mirë Këto e ka bu të mundshme ju kallzova Moto Service atë Tamam jaran haber Tjetër nuk di qa mi thonë Qatë keni për motor o më në mi shkru me vetë Sidomos pjesë për jashtit në porosit Motora t'aksidentum që i keni lanë dhe s'keni pas mundësi mi ndreq Shkru nëse si dihet Besoj që jo bën një zgjidhje shumë shpejt Për ndryshe kaq ishte për videon e sotme Mos të zgoti edhe tepër Se tash jem veç se qytetit pak a shumë Edhe u bu pak ftoft Jam pa dush dhe sot Po shkoj deri në Fushë Kosovën tem doshën edhe Për që kërkunja Ju dua faleminderit që e këqyrt Pyetje se në qatë keni si për motor ose për gjithçka mundi me më shënu s'pritoj me këty mesazhat hiq Sezona veç se në afru për javës tjetër ish film ku ha Nashta ju e shinin qatë javën tjetër videon me nërë me thonë Po që është me rëndësi që sezona na erdh Ju dua, për bëj pak një chill ride Deri në Fushë Kosovë Pëlqej një muzikë se jam lodh pak E njëm.